إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahun Azze ve Celle e falenderojmë, prej ti falë dhe ndihmë kërkojmë, salavatet dhe selamet i adërgojmë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë Allahun Azze ve Celle që është krijuesi ynë, i cili na ka begatuar dhe na ka graduar me begatim dhe gradën e islamit dhe imanit. Iman dhe islam i cili bëjnë dobi në momentin dhe qastin kës bëjnë dobi as mali, as e vlade, e as të mirat e kësaj dunjoja. O vëzër, sot do të flasim për në mirë njohën që duhet të ketë gjdo musliman dhe Allahu të azogjer për mirësit dhe begatit që Allahu në i ka bo rësk. Që besimtari vazhdimisht jetë falëndërus dhe Allahu të azogjer e të mos të bëj qufrë të nimetit, apo si është arabë që qufrë në nime. Që besimtari vazhdimisht për mirësit dhe begatit që i ka, ta falëndërë dhe falëndërime të ja drejtoj vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe ta ketë pjesë të akidës e ti dhe besimit të ti, dhe gjdo e mirë, se gjdo e mirë që e ka dhe gëzon në këtë dënjo, për atë të mirë, është kaktar vetëm e vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe që çdo kush tjetër është vetëm sebeb, është vetëm sebeb, ndërsa ai që ja ka bo nasip, ai që ja ka bo rësk, është Allahu azza wa jall. Dhe kjo na shton besimin dhe bindjen, dhe na bën të ditur se besim i qartë dhe i hapti ehli sunetit dhe akida e tyre është se risku vjen prej Allahut azza wa jall. Dhe se çdo krijesë tjetër, qoftë ajo njeri, qoftë ajo tokë, qoftë ajo qiell, qoftë ajo shi, ajo është vetëm sebeb, e cila vjen me caktimin dhe me urdhnin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe se besimtari çdo herë kur falëndërimin për mirësitë t'ia drejton dikujt tjetër përpos Allahut azza wa jall, ai në këtë rast ka bo kufrën ne'me dhe ka bo lëshimin e besimin dhe akidin e tij që e ka dhe bart në zemrën e tij. Pa marë parasysh se këtë a i banë me vedia po vedie, se mi ke vëndun në rizik imanin tëndë. Përke shak sahabët kanë besu se, kur besimtari me vedie të plot, i a drejton falëndërimin për ndonjë rizik dhe të mire, ndonjë krijesës, kanë thonë ki ka dalë prej fesë. E kanë thonë këtë nëse e banë pa dije dhe nëse e banë me njëronës, atër kanë thonë së paku ka vëndun në rizik imanin dhe besimin e ti. Përke shak thot Allahu subhanahu wa ta'ala në suretun Nahl, e cila një kosisht njëhet të kësahabët edhe me emrim në suretun Niam, që është sureja e begative apo sureja e bet, e bletës. Se Allahu azogjel në këtë sure, në surën e bletës përmend mirësit dhe begatit, dhe rasish këtë sure ka qujt me surën e bletës, sepse bleta është simbol i mjaltës, begatis, amëlsis dhe mirësis. Dhe për këtë shak Allah azza wa jall në këtë sure ka përmend gjitha begatitë dhe mirësitë që ka dhënë krijesave të tija. Por se fatkeqësisht përmend një kategori të njerëzve që bëjnë në përkambjen e mirësive të Zotit dhe falëndërimet veçse t'ia drejtojnë Allahut azza wa jall, u drejtojnë krijesave. Për këtë shak thot Allahu subhanahu wa ta'ala, ya'rifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. Thot ata i din se mirësit vin prej Allahut azza wa jall, pastaj thot i mohojnë, pastaj mohojnë se vin prej Allahut subhanahu wa ta'ala. O vëllezër, fatkeqësisht ky fjalori mohimit her pas heri është prezent në mesin ton, me gjuhën ton, nga vëllezërit e ton. Ti thu kjo është mirësi e Zotit, ai ta jep gjevapin, e si mos kishte qenë Evropa, kurkon si shmikon na. Ti thu kjo është mirësi Allahut azza wa jall, ai thot sikur mos kisha qenë në zanatxhi mirë, kur gjos ishte bo. Ti thu kjo është mirësi Allahut azza wa jall, ai thot sikur mos kishte qenë partia, unë sot kurkun s'do të kisha qenë. Vallahi pasha kriusin e durve tuja,
pas shakriusin e çdo sendi që është në tokë, çdo send vjen me risk prej Zotit, ndërsa Allahu Azza wa Jall edhe atë Evropë, edhe ato durët e tuja i ka kriju, por edhe ai me lejnë e ti ka ndalë këto parti që janë prezente, dhe se vallahi Allahu Azza wa Jall me dasht, vallahi me dasht vetëm me një fjalë thot banu një helaq, dhe gjitha ato bohën helaq. Këtë kemi akide dhe binde të një të thellosur në zemrat e tona, që askujt nuk duhet t'ia lejojmë që të na lohat këtë binde dhe këtë akide. O vëllezër, dhe se themi se është prej imanit dhe besimit, është prej imanit të qartë të ehli sunetit, që të beson dhe të jeti bindur me bindje të thellë të fortë, se çdo send vjen risk vetëm e vetëm prej Allahut Azza wa Jall, dhe se çdo kush tjetër ka mundësi të jetë vetëm shkaktar, vetëm sebeb e asgjë më shumë. Pa marë parasysh se aje ka imrin shtet, aje ka imrin dur, aje ka imrin aftësi, apo diçka tjetër, ajo është vetëm me caktimin Allahut Azza wa Jall, dhe se atë Allahu e ka nështru që të bohët sebeb që ti të kesh risk e ti të jetojsh ashtu si që duke jetu. Dhe se themi është kufër, është prishet të imanit dhe të besimit që dikusht mendon se risku vjen prej dikuj tjetër për pas Allahut Azza wa Jall. Për kësha Ibn Abbasi radiallahu anhu në komentin e fjallës Allahut Azza wa Jall, ku thot Allahum subhanahu wa ta'ala, fela tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun, thot Ibn Abbasi duke komentu këtë ajete, dhe mos i përshkru një Zotit duke qenë një dvedishëm, thot kjo është me thonë se ma boni rëzk, ma boni nasip këtë filoni. Thot kur njeri ju thot se këtë ma boni rëzk filoni, këtë ma mundësoj vetëm filoni, thot në këtë rast i ka përshkrujt Allahut shok dhe rival, dhe në këtë rast e ka vëndu në rezik imanin dhe besimin e ti. O vëzër, penjë o shumë i holëm këto. Në krahës asaj që inkurajon besimtar të jenë besimtar, të keni ibadete dhe adhurime, themi se kjo është nga adhurimet e zemrës, i cili gabim. Nëse besimtari e ban këtë gabim, ja prish veprat e mdoja edhe nësi i ka sikur se kodrat. Imani është një pej i hongë që besimtari duhet me kujdes shumë të thellë, të kujdesshëm ta mbroj këtë iman dhe këtë besim. Por parashërohet pyetja, si duhet të sillemi, si duhet të themi? Gjevapja është këtu. Allahu Azza wa Jall gjevapin e ka dhënë mbi 7 kaçej dhe thot: "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Thot kurse ti o Muhammed dhe i gjithë umeti jot për një mejtë dhe begati që Zoti va ka bon asip, fe hadith, shprehu. Su i falëndërim Allahun që na i ka dhonë të mira, falëndërim Allahun që na i boni risk, falëndërim Allahun që na i boni nasip, falëndërim Allahun që na dha pasuri, që na dha shëndet, që na dha mësim, që na dha shkollë, që na dha rahati, dhe që na dha e që na dha. Kështu me radhë besimtari falëndëro, të regohet falëndërus drejtë Allahut subhanahu wa ta'ala. Ibnul Qayyim rahmetullah alej në koment të këti ajetit kuranor, thot e shukru, dhuhuru, etheri ni'metillahi ala lisani abdihi, thot falëndërimin dhe i Zotit bëhet kështo, kur falëndërimi bëhet i shfaqëm dhe i dukshëm në gjuhën e besimtarit. I kini pa disa musliman që Allahu i ka bëhet të ufik, va ka bëhet nasip, që shka t'i thush, thot elhamdulillah, o e falëndërim Zotin, si ma mirë jemi, si ma mirët, e ki pa vetëm mirë, aj, di me folë, vetëm falëndërim, di me shprej, edhe kër i ka punë të keq, aj, vetëm falëndërën Allahun Azza wa Jall. Dije se kjo është nga nasipi që Allahu ja ka mundësu. E dyta thot, wa ala kalbihi shuhudan wa mahabbatan, thot falëndërimi shprejt edhe me zemër duke qeni bindur dhe duke shprej dashurin e madhe ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot wa ala gjawarihi ta'atan, kurse thot në gjëmtyret e tia falëndërimin ndaj Zotit për mirësit që ja ka bon të shka, me respekt, me përkulje, me nënshrim të plot ndaj urnave dhe ndalesave të Allahut subhanahu wa ta'ala. Lusë Allahun Azza wa Jall që gjithve neve të na bëj falëndërus dhe vetëm falëndërus të Zotit. Lusë Allahun Azza wa Jall që të na ruaj akiden, të na ruaj besimin, të na ruaj imanin, të na ruaj tauhidin, dhe kështu dhe në këtë formë të na merr imanin, të na merr shpirtin me iman, duke dëshmuar fjalën më dashur të Zotit, fjalën la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انصر إخواننا المسلمين في سوريا، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم اجمع كلمتهم وانصرهم على أعدائهم وأعدائك، إنك ولي ذلك والقادر عليه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.